Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i fusni më në gojë. Këto ushqime kanë një efekt negativ në funksionin e veshkave. Në mënyrë që veshkat të funksionojnë ashtu si duhet, është e nevojshme të kujdeseni për ushqimet që konsumoni. Këto ushqime kanë një efekt negativ në funksionin e tyre. Mjekët thonë se ato mund të ngadalësojnë punën e veshkave dhe gjithashtu të shkaktojnë formimin e rrërës dhe për shumë arsye mund të shkaktojnë çrregullime me funksionin e tyre. Por cilat janë këto ushqime që nuk duhet i konsumoni? Mishi i kuq. Për të shmangur dëmtimin e veshkave, nuk duhet të hani më shumë 3 porcione mishi të kuq në javë. Sipas një studimi të botuar nga Shoqata Amerikane e Nefrologjisë, konsumimi i tepërt të mishit të kuq lidhet me sëmundjet e veshkave. Ekspertët rekomandojnë që të hiqni edhe produktet e derrit nga dieta juaj. Në një analizë të gjerë që përfshiu 23 studime, konsumimi i sallamit, prosciuttës dhe salciçeve rrit mos funksionin e veshkave. Patatet. Patatet janë ushqime që konsumohen mbar botën. Sidoqoftë, duhet jeni të kujdesshëm me këtë perim nëse keni ndonjë problem me veshkat. Këto perime janë të pasur me kalium, i cili ka një efekt negativ te njerëzit që kanë sëmundje të përparuara kronike të veshkave. Doli se personat me veshka që kishin një sasi të madhe të kaliumit sëmurën dhe patën më shumë mungesë të imunitetit të tyre. Pijet e gazuara. Sipas studimeve, pijet e gazuara dëmtojnë rënd shëndetin. Ekspertët kanë zbuluar se ata që pinë më shumë se 4 lëngje të tilla në javë kanë një rrezik shumë të lartë të zhvidhimit të dëmtimit kronik të veshkave. Prandaj, në mënyrë që të keni veshka më të shëndetshme, duhet të reduktoni konsumimin e këtyre produkteve. Alkoli. Alkoli është një nga toksinat e cila duket se dëmton në rëndë funksionin e veshkave, pasi ul filtrin kryesor të tyre. Nëse e teproni me alkolin, funksioni i veshkave tuaj do të ndryshojë, edhe ato nuk do t'jene më në gjendje të filtrojnë mirë gjakun. Alkoli e dehidraton organizmin dhe veshkat funksionojnë më mirë në një organizëm të hidratuar. Është e rëndësishme të hiqni përfundimisht alkolin nga dieta juaj ushqimore, në mënyrë që të përmirësoni edhe funksionin e veshkave edhe të mos vuani më nga to. Kripa. Sasia e tepërt e kripës i detyron veshkat të ruajnë më shumë depozita uji dhe tretjen e saj. Kjo gjë nxit rritjen e tensionit të gjakut dhe dëmton aftësinë filtruese të veshkave. Për të përmirësuar këto aftësi, ekspertët rekomandojnë të konsumoni më shumë ushqime të pasur me kalium në mënyrë që të përmirësoni edhe punën e veshkave. Dhe gjithashtu, është shumë e këshillueshme të reduktoni konsumimin e kripës në dietat tuaja ushqimore. Kafeina. Kafeina përshpejton qarkullimin e gjakut dhe rrit tensionin e tij. Ai indikon aftësinë e veshkave për përthithjen e ujit dhe nxit dehidratimin. Ekspertët rekomandojnë pirjen e 2 deri në 3 pijeve me kafeinë në ditë dhe jo më shumë, pasi në këtë mënyrë do të rëndoni shëndetin e veshkave tuaja dhe puna e tyre do të bëhet më e rëndë. Prandaj këshillohet që të mos e tepruni me kafeinën, pasi edhe mund të shkaktoj probleme të rënda të veshkave tuaja, por duhet ta pini atë brenda normave. Ëmbëlsuesit artificial. Këto substanca që gjenden te pijet e gazuara, që trumbetohen sikur kanë pak kalori, janë të dëmshëm për veshkat. Pirja e tyre në ditë dëmton eventualisht funksionin e veshkave, ndaj nëse doni që të keni veshka më të mira dhe më funksionale, hiqni më një herë dorë nga përdorimi i këtyre ëmbëlsuesve artificial, në mënyrë që të mbroni funksionin e veshkave tuaja. Produktet e bulmetit. Këto produkte janë të pasur me kalcium dhe protein, por nuk duhet të tepruni me konsumimin e tyre. Kalciumi i tepërt mund të nxisë formimin e gurve në veshka. Barra e rënde punës së veshkave mund të çojë në mbajtjen e organizmit në nivele të rrezikshme, prandaj është e këshillueshme që ti konsumoni ato brenda normave dhe asnjëherë duke e tepruar, pasi në këtë rast mund të rëndoni ndjeshëm shëndetin tuaj dhe të dëmtoni punën funksionale të veshkave. Ushqimet jo organike. Ushqimet jo organike që janë të pasur me pesticide nxisin shfaqjen e sëmundjeve kronike të veshkave. Nivelet e larta të pesticideve në trup shkaktojnë dëme shumë të larta oksiduese të veshkave.
Shëndeti veshkave nuk kërkon sakrifica të mëdha. Ju mund të hiqni dorë nga kafeina e mëngjesit ose bifteku në derë. Shijojeni edhe dhjamin her pas here, por mundohuni tani fruta dhe perime të stinës që janë organike pa pesticide, në mënyrë që të mbroni funksionin kryesor të veshkave tuaja. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dëmtimi i veshkave zakonisht nuk ka ndodhur brenda natës. Është një proces gradual që më së shpeshti zhvillohet gjatë disa viteve. Si rezultat i zakonit të dobët të jetës dhe trajtimit të paishëm të sëmundjeve të tjera, mund të shfaqet edhe problemi i veshkave dhe të degradohet në sëmundje më të rënda. Por këto janë disa zakone që duhet i shmangni në mënyrë që të mbroni veshkat tuaja. Nëse jeni duanpirës, hiqni dorë përfundimisht nga pirja e duanit. Përveç shumë efekteve të tjera negative, pirja e duanit gjithashtu mund të shkaktojë një rritje të presionit në veshkat tuaja dhe rritje të rrahjes së zemrës dhe ngushtim të arterieve. Në këtë mënyrë, pirja e duanit shpejton procesin e arteriosklerozës, duke përfshirë edhe arteriosklerozën e veshkave. Pirja e duanit është veçanërisht e dëmshme për njerëzit me diabet, pasi ato shpesh kanë dëme në veshka të shkaktuara nga vetë diabeti. Kështu efekti sinergjik i pirjes së duanit dhe diabetit përshpeton humbjen e funksionit të veshkave me nevojë për pasoja për trajtim të dializës ose transplantit. Një gabim tjetër është se nuk e bëni kontrollin e tensionit. Është e rëndësishme të monitoroni presionin e gjakut, pasi hipertensioni tani konsiderohet shkaku kryesor i funksionit të dëmtuar të veshkave. Konsultohuni me mjekun tuaj për vlerat e rekomanduara të presionit të gjakut për moshën tuaj dhe merrni masa për të ulur presionin e lartë të gjakut, nëse keni. Duhet të kehet parasysh se presioni i lartë të gjakut ose hipertensioni arterial shpesh nuk janë simptoma, kështu që matja e presionit të gjakut është mënyra e vetme për të zbuluar këtë sëmundje. Marrja e ilaçeve pa dhënë mjeku mund të shkaktojë dëmtim të veshkave. Duhet të ndiqni udhëzimet e dhëna nga mjeku juaj, të mos merrni tableta dhe ilaçe të tjera pa rekomandimin e tij. Disa ilaçe mund të shkaktojnë dëmtim të veshkave nëse merren gabimisht ose nuk monitorohen. Disa antibiotikë të tillë si ato të cilët mund të dëmtojnë veshkat, mundën të jenë të dëmshëm për funksionin e veshkave. Edhe mosbërja e ushtrimeve mund të rëndojë punën e veshkave. Ushtrimi është shkëlqyer për trupin dhe qarkullimin dhe mund të ndihmojë në rregullimin e presionit të gjakut dhe diabetit. Për më tepër, ngrënia dhe ushtrimi i rregullt ju ndihmojnë në shmangjen ose zgjidhjen e problemeve të mbipeshës. Obeziteti ka një efekt negativ në funksionin e veshkave, duke shkaktuar dëme, sidomos në strukturat e veshkave, por dhe indirekte përmes hipertensionit dhe diabetit, të cilat janë shoqëruar më shpesh me mbipesh. Kështu humbja e peshës mund të ketë një efekt pozitiv në funksionin e veshkave. Ushqejeni dobët. Në përgjithësi, ushqimi i shëndetshëm rekomandohet, pasi ndihmon gjithashtu në rregullimin e peshës së trupit, diabetit dhe presionit të gjakut. Disa lëndë ushqyese si magnezi dhe vitamina B6 dhe vitamina C janë të mira për parandalimin e gurve në veshka. Ju duhet të konsumoni proteina me moderim. Burime bimore dhe të caktuara shtazore të proteinave, si që janë mishi pulës dhe i peshkut, janë më të lehta për veshka tuaja. Hani shumë perime dhe fruta të freskta, veçanërisht mollët, karotat dhe pjeshkër. Mos e tepruni me konsumimin e kripës dhe mishit të kuq, pasi kjo promovon zhvidhimin e presionit të lartë të gjakut dhe formimin e gurve. Nëse tashmë keni funksionet të dëmtuara të veshkave, sigurohuni që të këshillohuni me neurologun dhe dietologun tuaj. Konsumimi tepër të alkoolit mund të dëmtojë veshkat. Veshkat ndihmojnë në trupin të filtrojë gjërat e dëmshme nga trupi, përfshirë edhe alkoolin. Kështu që kur e teproni me alkoolin, veshkat tuaja do të jenë një presion të jashtëzakonshëm, duke vepruar kështu mund t'i dëmtoni ato. Alkoholi çon në dehidratim dhe nivellet e tepërta në trupin tuaj mund të bëjnë që organet të mos hidratohen sa duhet dhe të kompromentojnë funksionin e tyre. Sipas studimeve të publikuara kohët e fundit, një sasi e alkoolit
mund të dëmtoj veshkat më 30%. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.